Bashkia e Durrësit ka certifikuar sot dhe ka dhënë shpërblime financiare për 31 nxënësit e ekselencës të shkollave të mesme të bashkisë Durrës, 10 nga të cilët i arenditur ndër më të mirët e maturës shtetërore në të gjithë vendin, ndërsa nxënësit e tjerë janë fitues të olimpiadave kombëtare. Në ceremoninë e rastit organizuar sot ishin kryetaria e bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, drejtori i arsimit, artit, kulturës dhe sportit e komuniteteve fetare në bashkinë Durrës Adrian Gura, nxënës, prindër e të tjerë. Në fjalën e saj, kryetaria e emëruar e bashkisë së Durrësit Emiriana Sako i vlersoi dhe i mbështeti nxënësit, të cilët kanë rezultate të shkëlqyera, si një prez i ri i cili do të çojë përpara qytetin e Durrësit. Është kënaqësi e veçantë për mua që të jemi midis jush. Është viti i dytë që ne së bashku ndajmë këto certifikata mirënjohje për nxënësit të cilët janë të dalluar, që janë ekselent apo që kanë fituar olimpiada të ndryshme. Bashkia e Durrësit ka një qasje të mbështesë gjithë të rinjtë e shtetit, të cilët dalin me rezultate shumë të mira. Por gjithashtu që na përfaqësojnë dinjësisht edhe në rang kombëtar nëpërmjet olimpiadave që fitojnë dhe vendet që ata zënë ato olimpiada. Ajo falenderoi në fjalën e saj në mënyrë të veçantë prindrit e nxënësit që sipas saj janë mbështetja e parë për ta. Dua që në mënyrë të veçantë të jap një falënderim edhe për prindrit, sepse dihet që pas punës tuaj dhe arritjeve tuaja të rëndësishme ka një sakrificë të jashtëzakonshme edhe nga familjet tuaja, kështu që i përgëzoj për kontributin edhe për mbështetjen që ju japin. Kryetarja Sako u shpreh nga ana tjetër se ajo që është për të vlerësuar është fakti se shumë nga këta nxënës vazhdojnë të kenë rezultate në vazhdimsi. Ajo që më vjen mirë në fakt që nuk dua ta lë është e fundit por jo për nga rëndësia është që unë këtu pash persona dhe nxënës të cilët kanë ruajtur standardin. Pra vin këtu për herë të dytë me vendin e parë në olimpiadë apo me vendin e dytë në olimpiadë dhe kjo në fakt është një krenari për ju, po dhe për gjithë qytetin dhe për bashkinë e Durrësit. Ju faleminderit shumë dhe ju uroj suksese. Vetëm nëpërmjet dijes ne mundet ta bëjmë vendin tonë një vend më të mirë. Më pas, së bashku me shpërblimet, kryetaria shpërndau dhe certifikata mirënjohje për nxënësit e dalluar.